Zoti Gjikuria, si janë marrëdhëniet tuaja me Greqinë dhe cila është mbështetja e tyre në këtë fushat? Unë të them të drejtën, nuk është se kam mbështetje nga Greqia. Unë mund të njoh njerëz nga Greqia, po nuk kam atë, mund të them, Fredi Beleri vitin e kaluar për shumë edhe erdhe kryeministri Greqisë Mitsotaki, këtu unë nuk kam njoftje të tilla në Greqi, po kam, si që dini, himaritët kanë dhe dyshtje të si, jetojnë edhe atje dhe jetojnë dhe këtu. Edhe unë kam aleancën me të gjithë himariotët, kudo që janë, kanë dyshtje të si, rinë në Greqi, rinë këtu, unë atë aleancë kam me ata. Tani jetojnë në Greqi, mund të jetojnë këtë duanë. Unë u them që të gjithve të vinë të votojnë e Himar. Mirë, të votojnë Petro Gjikurin për kryetarë. Pyetja ishte përveç aleancës me qytetarët, me himariotët që ju keni, pavarësisht se kanë dy shtetësi, a keni dhe një aleancë me Athinën zyrtare? Keni një mbështetje të tyre në këtë garë? Nuk kam do një aleancë speciale që të thua shkab aleancë, nuk kam do një gjithë veçantë. Kam mbështetjen, si që kanë mbështetur gjithë himariotët gjithkohon, edhe ata do më mbështesin, marrë mendja.